Dhe jemi kthy në pjesën e parë në bisedën kryesore të emisionit e paralajmërova që do të flasim për menopauzën me ginekologën Drita Kabashi tashmë në studio. Mirëseri doktoresh. Mirëseri gjeta Sara. Faleminderit që je gatshme të dërmë kontribuave disem për probleme shëndetësore ndryshme. Megjithëse kjo është edhe një knasi e veçantë edhe për mua që kam mundësinë mi dhoni informata të cilat janë nevojshme për pacientët edhe për ndëgjuesit edhe për shikuesit tonë. Po, përveç që kemi fol shumë tema ginekologjike bashkë, menopauza është një shqetësim që nuk ka grua, nuk ka organizëm femës që nuk e prek dhe duhet përgatitet po ashtu njësish përgatitet për shtatzani ose çfarë do të thotë. Po, bashkë është e vërtet Sara se në realitet menopauza mirret si sa i përket anës mjekësore është një proces fiziologjik, do këto kjo është e para domethënë që duhet të ciket edhe paraqet domethënë në ndarjen ose ndërprerjen e ciklit përgjithmonë. Edhe shumica e grave, domethënë ky proces ja fillon diku prej moshës 40 vjeçare deri në tash varësisht prej situatave, domethënë varësisht prej gjendjes gjenetike etj etj faktorëve të tjerë, cilat mund me ndiku domethënë te gjendja e gruas edhe te gjendja e pacientes, vazhdon diku domethënë deri në moshën 50, 52, 30, 55 vjeçare për shembull. Mi po duhet ta kuptojmë sigurisht se çu shecek edhe ti që do këto kjo nuk është një gjendje që aty për aty domethënë ndodh. Siç është normale kur të lind vajza, në fillim e ka atë periudhën e zhvillimit me një mënyrë, domethënë vi paraqitet koha e pubertetit, paraqitet koha e ciklit, diku na planifikohet një martesë, bëhet nën, ashtu edhe pjesë e jetës, zhvillimit edhe pjesë normale fiziologjike, domethënë është edhe koha menopauzës. Ashtu që jam dhe dua ta ceki që është më vërtet me rëndësi që sicila femë, e cila paraqitet që është në moshën, domethënë mbi 40 vjeçare, ta kupton kohën e menopauzës edhe kohën e premenopauzës që quajnë ana mjekësi si diçka që është fiziologjike, si diçka që është domethënë normale. Shpesh i them pacienteve të mia që sikur që është normale që implakëm në famë, që kur ti bëna 40 vjet ose kur ti bëna 50 vjet, domethënë që është normale mund na bë rrudhat ose mund na zbar flokë, ashtu është edhe absolut normale domethënë të ndalet cikli dhe diku na të ndërprehet, domethënë të paraqitet koha tërësisht dhe të paraqitet koha menopauzës. Mirpo, shumica e grave të cilat hin këtë kohën e menopauzës, se pari duhet të njoftohen me këtë gjendje, se çka është, cilat janë simptomat e tyre e tjera, se cila sigurisht që do të diskutojmë na bashkë, mi po duhet ta kuptojmë me një mënyrë që kjo është një proces fiziologjik edhe që domethënë unë e pepres edhe këtë kohë se kur e kom me përgatitje nga ana psikologjike. Sigurisht që domethënë duhet të përgatitet edhe nga ana psikologjike, se kur vjen domethënë edhe koha menopauzës, simptomat e cila shfaqen, se cilan ndoshta ndonjëherë mundën me qenë më të vrashta, ndonjëherë domethënë mundën me qenë më të mirë, po domethënë unë jam e gatshme, sikur për një shtazani, nëse unë mbetem shtazon, domethënë është fiziologjike që kam rrit barkut. Domethënë se unë i baj 50 vjet, domethënë është edhe sigurisht edhe normale që diku na duhet më ndërprej ciklit, edhe që vjen koha menopauzës, domethënë po kjo nuk do të thotë që nëse paraqitet koha menopauzës, edhe më merr mendje që kjo është edhe frika te gratë. Si, domethënë që nëse mund ta shtyngulen ciklin, thoshte për mua ka mbaruar gjithçka. Jo. Pa kontrasi, domethënë jeta vazhdon, domethënë gruaja. Gjithsesi mundesh sigurisht, domethënë jeta vazhdon, domethënë normale dhe edhe domethënë gruaja prapse prapu mundet me qenë aktive në çdo aspekt, domethënë edhe në punë, edhe në familje, domethënë edhe te bashkëshortit e gjitha tjerat e tjerat. Do thotë nuk është ajo, më ka ndal cikli, kom himen në pauzë dhe tash dhe mbaroj gjithçka. Po, para se sepse menopauza përveç që ka këtë moshën e përafërt tek të gjitha gratë, ka edhe menopauzat e hershme dhe të vonshme, të cilat ne do t'i shpjegojmë të gjitha në emision, po para se të dalim tek këto periudha, të tregojmë pak cilat janë simptomat që na tregojnë që jemi duke hyrë në fazën e menopauzës. Na thonë, na mundi me bazë analiza ndryshme për shkak nëse është e nevojshme, mirë po në shumicën e rasteve simptomat e cilat i tregojnë gratë dhe domethënë vase pacientet janë edhe shenjat e menopauzës. Cilat janë ato më së pari? Pika e parë është domethënë vonesat e ciklit ose çrregullimet e ciklit. Këto janë shenjat e para. Do thotë nëse unë kam pas ciklin për shkak të muaj, tash domethënë nuk e kam për çdo muaj, po mund të mendoj që nuk mbien cikli 2 muajit ose mund të mendoj që nuk mbien cikli 3 muajit. Nëse kam pas ciklin për shkak të përpara që ka zgjatë 5 ditë, 7 ditë, me një famë ose mundet me gjatë, okay. Për shkakun zgjedh. Pse? Pse vjen deri te çrregullimi, domethënë te çrregullimi i punëve vezore. Vezoret e tora, prej momentit kur të lin vajza, domethënë edhe hin fazën e pubertetit, e kanë atë ritmin e prodhimit hormonëve të pacienteve, domethënë çdo 24 orë gjuna fardosen e hormonave, e cila e marr në organizmin ton kështu sikur çu shekemi, domethënë me cikël të rregull, domethënë vjen cikli një herë muaj gjatë 5 ditë, 7 ditë për pavarësisht domethënë ose mbarësisht domethënë prej femrës e cila është, edhe ose mund të mendoj për shkakun se cikli për shkakun ka zgjat për para ka zgjat 5 ditë tash të zgjat vetëm 2 ditë. Mund të mendoj që për shkakun domethënë për para kam pas një gjakdite absolut normale, tash të kam gjakdite shumë më të madhe. Pse? Pse balansi normal i prodhimeve të hormoneve të vezore, domethënë
në proteineve të estrogjeneve dhe progesteronëve, do të thonë humb edhe për çfarë arsye, do të thonë ato tashti e hupin atë punë normale së kuqësh që kanë pas, do të thonë ndoshta 30 vjet më parë. Bravo. Dalin prej rutinës edhe në një mënyrë për çfarë arsye mundet më ndodh, ose me pas vonesa ciklit, ose me ciklit shumë më shpesh, tamasa e kum përfundu vjen doktorish masaj ditë o merr prap ciklit. Do thotë diçka çka është, do të thonë e shenjat e para janë çrregullimet e ciklit. Qofshin ato vonesa, qofshin ato në një mënyrë më të shpeshta, ose qofshin për shembull gjakdierët më të mëdha ose më të pakta, në një mënyrë janë shenjat e parë të asaj. Përveç asaj, domethënë si shenja e parë e rregullimit vijnë afshet e nxehta, domethënë se sicila grosi, domethënë tash ti po. E marrin një pa flasë. E kanë zetë dhe kërë shtatë me një fjalla, po. E kanë zetë dhe kërë shtatë, si do adinë thonë adinë në dimnit, ndoshta jashtër ku me minus për të themi 5 gradë që apta dionë, dhe më thonë, në do të me qitë dritarë. Pse paracitet në afqët e nëzita? Sepse vezoret, kur i hupin prodhimin e hormoneve që neve na duhen, estrogeneve dhe progesteroneve, atër organismi jonë reagon këtë mënyrë, se që vjena e fanzensesia, dhe më thonë, prej pjesën e epër me të trupit dhe pjesë aftyrë. Kjo zgjat, ndoshta për shkak të 20 sekonda me një famyre tani qetësohet, sikur valte ditën kanë herë kur di domethën vjen ajo encicia domethën edhe qetësohet. Domethën kjo është tani vjen edhe probleme tjera domethën ku janë që për shkak se organizmi jon do tham gjithmonë domethën prej kohës pubertetit ku të paraqitet cikli për herë të parë deri në moshën e llogaritmit diku 50 vjeçare domethën 30 vite organizmi jon u mësu që vezorët e tona menaxhojnë hormonet tona që na duhen, domethënë që prodhojnë për çdo ditë. Edhe tashti për një herë kjo mungon. Edhe për shkak të asajna që mungon paraqitet edhe që njëna domethënë prej simptomeve që janë afshet e nxehta. Të shumica e grave, se tash nuk janë në realitet, nuk janë paciente, po janë grave të më tonë të cilat të i përjetojnë, e thamë që në atos momente të më tonë, ku paracitën që të afshët e nëzete, thjesht një gurtuje dhe në atë momente me një famnirë ku pijet ujtë i freskët, faktikisht edhe të më tonë edhe freskohet edhe të më tonë a e kalonë. Sidomos, kur kjo pjesë pranohet nga organizmi edhe nga psiqika e jonë, si diçka që ka është normale dhe fiziologike, të më tonë në nuk kam edhe nevoj me trajtu. Ka disa raste që janë jashtëzakonisht shpeshta dhe janë jashtëzakonisht bezdishme në një mënyrë, atër tani të kuptohet që duhet edhe të mirën edhe terapi adekuate, varësisht prej gjendjes të kruasje si cila ka. Përveç afshëve të nxehta që të gjithë gratë të cilat e kanë kalu kohën e menopauzës, do më thonë e dinë se qka janë, të njona paracitet pak ma shumë, të tjetra paracitet pak ma pak. A paracitet dhe sa të hynë, dhe sa të ndërprejtë komplet cikli, apo ma ndejtë gjithmonë? Jo, nuk është gjithmonë. A vetë ndërisa të ndërprejtë? Dhe sa të ndërprejtë cikli, po tash në basi shkresitat, sigurisht, do më thonë kjo është në kohën e pre menopauzës, do më thonë se qregullimet e pare ja fillon të disa gradë, do më thonë prej moshës 4 vjeçare, të njona, do më thonë 4-5, të tjetat, etikës e tjera, prej smundjive për cilës e cilat mundet mi pas gruja për shama dhe tjera të tjera, dhe më thonë, basisht prej situatës, ashtu paracitet, edhe tani dhe më thonë, kur të ka që regullime ose vonesat e ciklit, paracitet në që të afshet e nxita. Tashtë edhe pak ma herët, njona përjetër ma shumë, kjo tjeta e përjetër ma pas. Dhe më thonë, si cila grue, si cili person e ka karakterin e vetë, edhe na nuk mundet nuk ka regullë, ty të paracitet në afshet e nxita, dhe të rendite kime marë që të për terapi, ose të paracitet një zetë rendite kime marë këtë terapi. Në më thonë, krejtë më vare për situatës, ashtu të më thonë edhe duhet të trajtuat ajo. Po, qka është edhe shqesuse, dhe më thonë që gratë dhe përjetojnë, janë problemet me gjumë, janë problemet e cilat mundë me një famlyre më shfaqë dhe me tension të lartë, me problemet e zemrës, për shama këtu do të mirin, do më thonë... Që do mos të persona që s'kanë pas, kur problemet tila? Po, sigurisht, po, se estrogeni, i cili prodhohet prej vezoreve, është faktor edhe për funksionin normal, do më thonë, të zemrës. Do më thonë, edhe të nëvegjakut, do më thonë. Përveç asajna, do më thonë që mundë më paracit edhe problemet me zemrë, tensioni lartë, me një famlyre, mundet më shtu edhe pesha, sepse metabolizmi jonë, nuk është ashtu suku që shka që i ma për para. Ashtu që do të të ashtu në nuk mundet me thonë që, okej, ki himen e pauzë dhe të ashtu duesh me shtu 20 kg, për shamë më mrenda që apëtë. Më thonë, du të kemi parasyr që faktikish me hyrjen në menopauzë, me problemet që tila paracitën ose me ndryshimet e cila paracitën në këtë ko, në më thonë duhet të kemi edhe një herë ma te për kujdes, në më thonë saj përket ushqimeve, saj përket aktiviteteve fizike e tjerat e tjera. Përveç asajna, dhe më thonë, problemet me një famlyre, suku qështë e cekum, afshet e nxehta, problemet me gjumë, dhe më thonë, problemet me zemër, janë edhe problemet që mundër më paracit me tharjen e tlekurës, tharjen e pjeseve intime, dhe më thonë, problemet urinare,
sepse estrogenit dhe apet pukthimit e estrogenit dhe të progesteronit, dhe më thonë se që tuen hormonet kryesore që i provodojnë vezoret, ndikojnë sigurisht dhe më thonë edhe të muskulatura e pelvikut dhe të muskulatur dushemis të pelvikut, edhe kuptohet që dhe më thonë këtu femrat mundër me pas infekcione urinare të shpeshta, me një përmënyre mundër me majt, me pas probleme mës me mujt me mbajt urine, dhe më thonë, po cilat ta një trajtohet si pas asone se vasish për gjendës e që cilin e ka. Të gjitha këto simptoma, vasish për organizmit e dikush me shumë, të dikush me pak, shfaqen dhe sa po të dalojnë, duhet të lajmëruan, me gjithë se unë e gjithmonë dhe thamë që patën simptoma, një kontrol gjithë 6 muaj të ginekologu për organizmin e gruas është e mistë. Oshë shumë vërtit, se do të tatë mesatarja menopauzë është të dikush mosha 50 veqarë, preja sajnë a fillojnë edhe problemet tjera, e thash pak ma herë, do më thonë problemet me zemër tensioni lartë, besa besmundja sheqirë, ose diabeti qushetojnë në gjuhën mjekësore, janë edhe kuptohet, do më thonë edhe tjerat probleme që mundë më paracit, për shemod kanceri gjirit ose mësklasme, që do tëtë nuk është e nevojshme të bëhat një vizit të ginekologu vetëm përshka kasone, që ka mone simptomet e menopauzës, po do më thonë duhet e bëhat përshka kasone, se duhet e bëhat egzaminimi adekuat edhe i gjive, edhe për shemod marja paptisit, kena cik edhe me në premisione tjera me një famnyre, kuptohet, do më thonë për me mbroj, sepse faza prej moshës 50 vjeqare, do më thonë deri dikon, do më thonë kur të kryet e vetëm edhe koha menopauzës, po do më thonë është deri në 60 vjeqare, është faza kritike për shumë që të problemet e cilat i cekum. Më thonë se ti nëse kuptohet, na ke gjithmonë kemi thonë që nëse zbulohet një smundje ose një problem ma herët, kuptohet që shumë edhe shumë letë edhe shumë ma shpejt ka më trajtu. Absolut. A të ndalimi tash të fazat e menopauzave, sepse e thamë disa herë për sërite që më varet prej organizmit dhe dalën nga personi në person. Po ndalimi të fazat e hershme, ka gra të shumë të në statistika dhe studime që ledzova që hynë në menopauzë edhe në mosh më të hershme. Është të vërtetë, gjithë menopauzë cila paraqitet para moshës 40 vjeçare, domethënë quhet domethënë menopauzë e hershme. Ne kemi dy lloje sa i përket sonë menopauzës të hershme, janë dy lloje. Njëna është domethënë që është ka të bëjë me vezorët të cilat janë jashtëzakonisht dobta, mundet me emolidhe dhe me gjenetik, domethënë kjo është diçka që është proces natyral te masisoj. Edhe ona tjetër domethënë që është nga ona mjekësore. Pse nga ona mjekësore? Se ne kemi domethënë probleme ndryshme, mundet me një pamje operime të ndryshme për shembull, heqja e vezorëve për arsye të ndryshme për shembull, smundje si të mos smundjet kancerogjene të cilat mund të mendohet, mund të mendohet për shembull nëse ka pas nefaloj smundje maligne të tërkon edhe ka marrë një kemoterapi ose ka marrë për shembull domethënë një e ka bënë rezatim, ato janë faktorë që të cilat në realitet ndikojnë që aty për aty me një mënyrë mund të prej cikli menstrual edhe domethënë para moshës 40 vjeçare, por këto domethënë arsyet mjekësore për shembull. Edhe arsyet jo mjekësore ka të tillë pacientë. Po, ka edhe sigurisht që ka, po për fatmir domethënë ato janë raste shumë të rralla. Aty arsyet jo mjekësore, domethënë për çato sukur çuçi sekum domethënë janë nëse shkon gjenetike, ka disa ato për shembull, po edhe nana e ka pas domethënë me 40 vjet domethënë e kalon cikli ose motra ose tezë ose diçka, sepse domethënë në mënyrë gjenetike janë vezorët thjesht më të dobta edhe nuk kanë forcë të prodhojnë hormone suku për shembull ti. Po nanën tjetër kena edhe menopauzë më pak më të vonshme, domethënë nëse shkon mbi moshën 55 vjeçare, 56, 5 deri në 59 vjeç, kjo është e vonshme. Kjo tani është në menopauzë e vonshme. Po edhe kjo sigurisht domethënë varet edhe prej gjenetikave dhe prej faktorëve të tjerë. Te femrat të cilat hin menopauzë të hershme, domethënë aty për aty, themi të saj domethënë suku qyshe tam për problemet e shëndetësore tjerat, ato i përjetojnë që gjitha që to simptome që i cika pak ma herë shumë ma ashpër se ajo njona që të më thonë e ka përshama si gradualisht, të më thonë se ajo që ka që regullime ose ka vonesa cikri, të më thonë ajo organismi gradualisht pregadite, të më thonë për humbje në funksionit vezoreve, edhe të më thonë edhe afshet e nëzita përshama, të më thonë edhe problemet urinare tjera të tjera që i cekun pak ma herët, të më thonë janë pak ma të leta se të ajo të më thonë që vjen aty për aty, të më thonë. Pacientën më të re që e kam, që ka hime në pauzë, ka me 27 vjetë. 27 vjetë. I ka bo po për pas lindjeve. Pas lindjeve, 30 misatë, sa dishtë me thonë. Dhe normal që tash në këto raste, nuk është qëllimi i medikamenteve ose i terapisë vetëm tipe për mjaha cikli, po është puna që është nëse mungesa e hormoneve, dhe më thonë është një mëse me pasë përshamu moshën 47 vjeqare, kjo njëse 20 vjetë mungesi që të në hormone, këpto që do të mi thonë terapi zëvendësuse, nëse dhe më thonë vezoret nuk kanë mundësi me prodhuve, më thonë ame në formë të medikamenteve do të mi thonë terapi zëvendësuse, për mi mbrojt, jo vetëm për mjaha cikli, për mi mbrojt organet tjera
që mos dëmtohen për shkak mungesës të hormoneve. E ndikojnë edhe shtatzanit e hershme tek menopauza e hershme? Shumë e vërtetë. Edhe femrat të cilat kanë pas për shkak shtatzanit e hershme, nuk do të që hinë në menopauzë më herët, përkundrazi. Më thonë, kjo nuk në është asë mirë, po. Femrat të cilat kanë pas lindje më shumë, me një famnjër edhe kanë pas shtatzani më të hershme, më të shpeshta, ose kanë pas edhe thmin i kanë qenë gjithonse, i përjentojnë simptomet ma letë se ajo me një famnjër dhe më thonë që nuk ka pas shtatzani ose ka pas numër të shtatzanive më pak, se përshka këndryshimeve hormonale, gjatë shtatzanit, se vezorët kanë përnu, su më të thema, si soj kanë qarkullu, dhe për që të asy simptomet janë pak ma të leta, dhe më thonë të ato që kanë pas lindje ma shumë dhe që kanë pas lindje ma të hershme krasime, ato dhe më thonë që e ka një lindje në moshën 20 vjeqare, dhe më thonë ku ashtu që ato i përjetojnë simptomet ma shumë, ma ashpër. Nëse një grua, një pacient e juja, doktorish, pambërësish moshës që ka është duke u trajtuar me simptomat të cilat e asocojnë e menopauzë të hershme, por gjithë dëshiron që të ketë edhe një shtatzani, a mund të shfrytëzohet ajo për ju? Është pak e vështirë, se në atë moment, dhe më thonë, kur femra hinë e kohën e menopauzës, është që funksioni rezervat e vezorëve janë jarëza kënë një shtapta. Edhe tani ka metoda tjera, mështu me diskutu në atë aspekt, për shemo, po këtë në varë, dhe më thonë, prej analizave se cilat sa kemi sasine e sërprodimit e sërgjeneve, sa kemi sasine e prodimeve progesteroni, për shemo, sa është vlera, na i thonë, antimele hormonet e cilat saksi shumë tregon me një famnyre, se sa kam mundësi me shpresu, për shemo, diçka. Se shenjet e menopauzës, thamë edhe maherët, arsyja e paraqitjes menopauzës është në realitet humbja e funksionit vezorëve. Po, se sa herë i ke përmen estrogenet edhe... Progesteron, po. Po, a për nashëron cili është roli i saj edhe cili është roli tjetërës që ta din se janë kashë transishme? Janë transishme se faktikisht kjo më varët për i fazës ciklis e cilë. Do më thonë, fillim ciklit është një beli estrogenet ma i lartë, do më thonë, se në femna nuk betë shtazon, bjene dhe grite progesteron e tjera të tjera. Mi po, si cili për këtyne, do më thonë, e ka atë rolin e vetë, për funksionin edhe për ciklin menstrual. Po përveç asajnë, estrogenet, dhe më thonë, janë ato që nga duen, dhe më thonë, për me pas funksionin, edhe sigurisht edhe ajo, po me pas muskulatura jo më konë ma elastike, dhe më thonë, e në të gjakut me qenë ma elastike, me një familjë, mësë me pas tharjet e lekurës, dhe më thonë, mësë më nëndëm të flok, në besa besë, dhe më thonë, se në kone me në pauzës, edhe flok njësi me një familjë, dhe më thonë, me ramja flok, me më thonë, sigurisht që to, e që kjo është roli i estrogeneve. E tani, tani edhe mungisa estrogenimi para që të këtë simptome, që ka i cekëm pak ma herët. A duhet pa tjetër me dhonë terapi? Përgjigja është jo. Pse do pëthone se që të afshet, po folimi për gjana thjeshtë, nëse afshet të nëzita, do më thonë janë diçka edhe nuk i pengon jetës normale, funksionit normal, tjetës një gruas, nuk i kamone pa tjetër me dhonë terapi, me thonë, do më thonë, këto do të mundalu. Mirë po, nëse vjen një pacient e një grua, dhe thotë për shumë, doktorish, po vjen keqbëq, unë e po do të natën, 2-3 herë ma moqu se pëngjesit një jarë zakon e shumë, s'po mundëm të natën me një familjë me pjetë. Ato janë gjana të cilat, do më thonë, atër nuk të mu ullë, edhe me biseduat, do më thonë, edhe me përgjet terapin adekvate, për shumë, për tretimin e tëre. Ndërko, se mbetëm të pjesa ma herët e menopauzës e vonshme, të këto grotë të cilat janë moshë dhe predispozitat me pas edhe smundje tjera kronike në atë moshë janë më të shpeshta, a është shqetsusa, a ka terapi që marin për me shpejtu menopauzën një farnyre? Sigurisht që ka dhe terapi për me shpejtu ose për me... Me hynë fazën e menopauzës më shpejt, po. Zakonisht të grotë të cilat edhe pse me vonesë, në më thonë, bi moshën 55-57, ndoshta, e kanë ciklin e regullt, edhe nëse mu nuk unë para qëtë probleme, se shumicin e rasteve, dhe më thonë ato, që të pacientë munden me pas, që këtë djerë të madhe, të më thonë, të më thonë, sigurisht, e cila tani mundet me shkaktu edhe një paqaksi. Nëse unë qëto probleme nuk i kam obligative, saj për këtë anës mjekësore, me ndëprej me thonë, sepse, ti ki ba që të ashtë 58 vjetë, duesh pa tjetër më kanë menopauzë. Në më thonë, jo, adinëse, nëse, se e ceko më dhe ma herë, në më thonë, është pak e si lojtë rashikimie, thotë po vala dhe nona jeme i kapacër i që kanë, në më thonë, për diri sa mu që regullimet e tema si soj, ose simptomet e menopauzës, në thojza, nuk më bojnë të lashe, në më thonë, nuk më shkaktojnë probleme tjera, nuk e kam pa tjetër me ndalë, në më thonë, e lanë procesin fiziologik, procesin normal, su ku që është duhet, duhet me thonë, në më thonë, dikush i plakët ma herë, dikush i plakët ma vanë, në më thonë, diçka qka është normal, mirë po, nëse unë e kam pacientin e cila, në më thonë, ka gjakderdje, më të vërte 2 avditush me cikl, atër tani sigurisht, në më thonë, ka medikamente, në fort medikamenteve, kafe, injekcione, ndryshme, ka tjera të tjera metoda me një famnyre, dhe më thonë që mundëm, me thonë që okej, atër që ta shtu shkua për me një famnyre me ndalë cikli. Përveç kretë këtyne shqetsimeve dhe simptomave që i përmende, në studimet që ledova, doktore shkrunte që ndryshan shumë edhe jeta seksualet të këfemrat në këto fazat e menopauzës. Po, shumë më vërtet.
megjithëse shumica e grave dhe hezitojnë pak me fol për këtë temë, po është diçka që është absolutisht normale, pse për shkak mungesave dhe hormoneve vjen në cika pak më herët, përveç asona që domethën tharja të lëkurës, domethën tharja edhe pjesëve intime, edhe kuptohet që tani jep ajo një falloj të masi diskomforti me një fanymë, jep një falloj sikleti, edhe domethën kuptohet që marrdhënia seksuale tani më nuk janë ashtu si kuqysh kanë qenë për shkak asona. Po për fat mirë edhe këtu kemi domethën medikamente ndryshme. Apo, që trajtojnë. Përveç se sigurisht atë përveç se mundem të përdor lubrifikante ndryshme në mënyrë ka edhe krema të ndryshme të cilat i japin estrogenin në formë lokale atë në asisoj, edhe kjo domethën mundet të përdoret të rregullohet edhe thashë në unicë ka më herë është domethën pjesa ku femrat bëhen pak më nervoz, disponimi nuk është ashtu sikur ka qenë ato, sikur ka qenë më parë. Ka obligime të tjera, ka domethën që tofshë të nxita, të lashe të tjera, shumë edhe të gjitha nga pak, ha, domethën të gjitha pak ajo pak ajo, edhe sigurisht domethën që janë edhe probleme me gjatë marrëdhënieve. Po unë jam për ato se na për çet punë jemi këtu, domethën edhe sigurisht domethën na domethën çdo grua që vjen domethën duhet me bisedu me edhe me mua ose me ginekologun tjetër. Në si të gjitha edhe me bashkëshortin se në Kosovë është ende tabu trajtimi i gjendjes qoftë psikologjike ose edhe shëndetësore nga ana ginekologjike dhe shpesh është një ndër arsyet e konflikteve. Edhe pak të konfliktit, se unë jam ajo që gjithmonë kam qef me diskutu për qëto gjana, pëse është pjesë e jetës, atë në të më thonë edhe marrëdhënie seksuale është pjesë e jetës, edhe sigurisht që nëse nuk mundet më diskutu me bashkëshortin, në ma që jam edhe unë aty për me asisi ti, nëse ki tharje të vaginës kuptohë që është absolutë normale që nuk mundesh edhe me kry marrëdhënie, su ku që kur ke pasë, më thonë kërë ke qenë sigurisht moshën e ri. Mjë po për këto jemi me diskutu, me thonë që okej, është diçka që ka është më thonë normale, mjë po janë gjonët e të më thonë medikamentet ose kremat e ndryshëve me të cilat në mundëm i mi trajtu këto probleme. Edhe në maqë e se kure që e tha dhe ti, është më thonë pjesa e partnerit e pashortit cili të më thonë duhet me kuptu që gjenë, është një fazë e periodës, është një fazë e jetës të më thonë të cilat, sigurisht të cilat të më thonë edhe kjo kalon, edhe kjo përfundon, mjë po të më thonë jemi për ato për këtë arsye të më thonë për me bisedu. Po në rastet të tila, të këto raste, konkretisht terapien ose medikamentet që po përmend, a janë që nuk kanë indikacione ose efekte ansore, qoftë zemra ose të tensioni? Jo, shumë mirë që e ceket, do të thotë që mos i përdorin paracetamol në sektor hale. Nëse për shembull një pacient ka pas probleme me zemrën ose për shembull ka pas një tromboz ose diçka domethënë asona, nuk guxon me dhënë estrogjeni. Po edhe një herë, na nuk mundemi domethënë drejt për drejt tash i ki disa shqetësime tin edhe thosë ku qysh tash atë, dhe të herë po paraqitën ofshë të nxehta dhe ti tash ke më marrë terapi. Krejt mbahet për gjendjes gruaje. Domethënë jam gjithmonë për ato që një herë me ndryshu stilin e jetës, do më thonë, ujtë mjaftushëm, levizje, aktivitetet sportive, për shama, do më thonë, shqetitet mjaftushme me një famnyre, do më thonë, mi ikë ndyrnave, për shama, mi ikë alkoholit, mi ikë duhani, për shama, do më thonë, ato janë gjana që ka ti vetë të ikë ndorë tonë, në ma që ti më dëshme ndryshu, lëngjet mjaftushme, për shama, mi ikë kofeines e tjera të tjera. Nëse këto, do më thonë, nuk ndikon, tani ka preparate që janë, domethënë, jo drejt medikamente, po preparate bimore, për shkakun, domethënë, që janë, sidomos është fitoestrogjenet me një famyre, janë që mund me gjithna për ushqimet e ndryshme, fibrat e ndryshme, për shkakun, fasule, tjera, të tjera. Po, për shkakun, fibrat e ndryshme, e tjera, edhe nëse, domethënë, ose edhe në formë tabletave ka, domethënë, që nuk janë produktet e sojës, për shkakun, edhe ato, domethënë, që nuk janë tableta drejt për drejt. Po nëse dhe ajo nuk umë dihmon, atër tani kalona, do më thonë, të përdorimi i estrogeneve me një famlyrë, do më thonë, me dosat saktume, vasish prej gjendjes pacientes, ose prej gjendjes gruës e cilë që shë ka. Ka edhe shumë raste, do më thonë, këto që vinë edhe, ndoshta edhe nuk din me dalu që janë simptoma, ndoshta të menopauzës, me thonë asisoj, edhe disa gra, pak hinë se si loj depresionin. Apo? Edhe thonë, dy qysh për doktorisht nuk po kam vullnet, për shama që shtua, jo anina, ju për shama për i kam të telashe, që shtua, adin, po kam, po pritoj mu qu, po pritoj me bo ato. E na kemi për obligim e një famlyre mi dalu që të gjendje. Nëse ka që si gjendje, dhe më thonë, kuptohet që tashti do të më këshilu, ose me psikolog, ose me ndikonin tjetër, edhe me përdur ndoshta edhe një terapi të lejt me një famlyre kundra depresionin. Sepse on shpjes e jetës. Se on shpjes e jetës edhe shpesh ju tam pacienteve që do gjona mundëm i mi përbalu vetë, po do gjona nuk mundëm i mi përbalu vetë. Mi po on shtë mirë, ku na e dalojmë edhe kur, më thonë, e kapëm në situatë për me mujtë me ndihmu. A bashkëpunojnë gratë në përgjithësi kështu nga pacientët që kene, a shkojnë të psikologu, a i marrin këshillat? Po, ama e, ndëgjo,
do të thonë qasja ndaj gruas, do të thonë s'mundem të marr vetëm me bëni vizitë dhe me një familje, unë do të më njoh personalitetin. Unë do të thonë do të më di për shkakun se çka ka te katë, cila probleme. Patjetër se ti tham gjithmonë ju tham pacientëve që do thotë nuk mund me bëj vetëm me këshir mitrën edhe vezorët e tua. Do të thonë ti je person. Domethënë ti, nëse ti për shembull ke aktivitete për shembull dhe jashtëzakonisht në stres, sigurisht edhe simptomat e menopauzës kanë më qenë më të ashpërva. Por nëse ti e ke një jetë normale, dhe domethënë e ke, domethënë je stabile me punë, je stabile me familje, etj., edhe simptomat e tua kanë më përjetuar domethënë male. Do të thotë nuk mundem të trajtoj vetëm simptomat e menopauzës, por ne duhet të trajtoj personin i cili është para meje. Edhe për çka arsye gjithmonë të tentoj që me kuptu gjendjen e saj, edhe tani domethënë normale në mënyrë indirekte pak atë domethënë duhet me pasë ku është dhe çka mundi me bë. Në disa raste me medikamente të lehta edhe mbas abimore mundem me të kalu problemin, po në disa raste po them edhe një herë atin kur thotat din kur e vrenë që punime, po him pak më shumë, sikur mas lindjes që disa pacientë që kanë domethënë ato depresionet mas lindjes që është mundën edhe këtu, atë tani do të më kushit domethënë që okay, hajde pe marrim pe bona çështë edhe shumica e grave ose shumica pacienteve që kanë më vërtet bashkëpunoj. Mirë, doktoresh, nëse një pacient që nuk ka asnjënin prej këtyre simptomave, por është në një moshë që pritet menopauza, a ka një analizë të cilën ju e realizoni për me pa sa është estrogeni ose cila është gjendja? Sigurisht, janë analizat të gjakut, po kjo nuk është patjetër. Domethënë na mundemi mi bë, ama nuk është patjetër. Domethënë më shumë janë simptomat të cilat pacienti më tregon. Po, nëse tashti është ose vetë po domosigur veçare, po sigurisht po do të domethënë atë tani bëhet. Domethënë janë analizat që mundën më bë përmes gjakut, domethënë është diçka që është e thjeshtë edhe po mundër. Ama për me dhon diagnozën e menopauzës ose premenopauzës ose atje në nosa tjetër nuk është obligative mi bë analizat e gjakut. A jo, domethënë mund të dallohet qoftë nga simptomat ose edhe nga gjendja. Çfarë ciklet ato që e përmendëm pak më herët, çrregullimet tjera të fshit të nxitat ajo ajo tjetër, domethënë janë simptoma që mund tregojnë që pacientëve që shka hedhë domethënë fazën e menopauzës. Po. Me kusht që domethënë nuk ka ndaj farë lojciste të madhe, me po që nuk ka ndaj farë deformiteti më s'ka për shumë, më thonë miome, ose diçka tjetër që cilat mund të me qenë shkaktar për shumë për qërgunimi të ciklit, thë në thamë t'i kihime në pauza, e ka një miome që ka që, 12 cm për shumë. Më thonë, është të riket diçka tjetër. Po, sakte dhe tek studimet, shkruan të që simptomat e menopauzës mund të njësojnë me shumë smundit tjera gjinekologike që duhet gjithmonë gjinekologu me identifiku. Kur t'ja fillon që regullimet e para, edhe vinë gratë, dhe më thonë vinë se nëse zgjatë cikli dhe ditë me një familjë ose gjatë edhe ma tjepër ose ka gjakderje shumë atë boshme se sa që ka pas ma përparë, dhe më thona e vinë që dishka së është në regullë, edhe tani vjenë. Edhe tani normal, me një vizit tjesh, me një ultrazot tjesh, na faktikisht edhe zbulohme që a on është kuha menopauzës për shama, apo on është sukur që është e cekon për shama, të është i mundë të gjithka me ndodhë, adi na sukur që është atë ndodhë, më thona në do një cistu se në e familjë mi madhë, ose zutina, adi me një familjë mundë të me ndodhë, me pasë në e fajs mundje kancerogjene, se diçka të është i smujë mi thonë, dhe më thonë, po, vala do të është i ushkuha menopauzës. Do të thotë edhe vizita, mjekësore, dhe thonë, okej, gjithka është regullë, mitra është e pasër, vezorët janë regullë, mirë po, qështu është atin edhe tani është normal, që s'ki nevoj tani edhe me trajtu. Shpesh, doktorish, nga truhet, si do mos të gratë që i kanë shtazianit në mosh pak ma të vonshme, ajo pauza e pas lindjeve që ka muaj të cilët cikli mungan, edhe shpesh përzijet me simptomat e menopauzës. Pse ndodh kjo dhe pse çka dallon pauza e ciklit mbas shtazanive me atë të menopauzës? Jo, se shumicën e rasteve, domethënë mas lindjes, janë nana të gjidhonse, edhe për shkak plerimit të hormonit prolaktinës, domethënë që është fiziologjike për çka arsye, domethënë edhe ndalohet cikli. A ka edhe këtu rregull, ju nuk ka rregull. Domethënë dikuna vjen cikli më një herë mas ndoshta 1 muaj, 2 muaj me një famyre pas kohës pas lindjes, po dikuna mundet mendohet që derisa ta ka foshnjë ngji, domethënë për shkak tash sukur edhe më herët me për shkak prodhimit prolaktinës mes mjaha cikli. A të garanton që nuk mundesh me mishta zonë nuk jo. Garanton ato do të thonë gjithmonë i thamë bacin. Do të më dhon shumë këshill se kush nuk e ka plan po, shtazanin, është periudha më e gatshme. Edhe ashtu që edhe këto duhet ta kemi parasysh, veç edhe një gjakë isha pas çet me cikatin te kuha menopauzës. Kur ndalet cikli edhe bëhen domethënë mbi 12 muaj, që u ndal cikli, atë domethënë nuk duhet edhe me ardh. Pak më herët, ndoshta nuk i ka 2-3 javë pata një paciente 60 diçka vjeçare ke, edhe po më bën sa ojbi na të gjunë po, të gjunë ta po sigurisht ta prap ka cikli. Do të thonë ai nuk është cikli. Muajve. Jo, 60 diçka vjeçare ke. Mas një periudhë po, gjatë. Mas një periudhë gjatë. Do të thonë ai është nuk është cikël. Do të thotë nëse cikli ndalet mas një vitit edhe paraqitet ndonjë gjak dhjetë, atë tani ai nuk është cikël. Ajo tani kërkon trajtim ose vizitë mjekësore. Çfarë mundet me mundet, mundet me ndohë që ka ndonjë çrregullim prapë hormonave, mundet më kanë për shembull një polip, mundet më kanë ai thonë, domethënë
unë në gjuhën e thjeshtë të kam lidhë prapë mes racione. Qëka të thotë kjo? Thotë që dhe më thotë në gjuhën mjekësore, onë shkur endometriumi bëhot maj plot edhe kërkon një vizit. Pse? Se faktikisht, të tani është një diçka, qka umbledhë, endometriumi që umbledhë mitër, po tashtë në duhet me di se qka kom rënda. Edhe dhe më thonë, duhet më bëhen një loj pastrimi ose kuretaj në gjuhën tonë, edhe më bëhen analisa, dhe më thonë, duhet më bëhen një histopatologi. Pse? Pse gjithmonë frigosë sigurisht, dhe më thonë, a është në i thona një hipoplazie thjesht me një famë, apo kënë do shta në i problem tjetër, në i farqelizje tjetër cilin të na nuk e deshirojmë, a të të një vrejë asi. Dhe të të të, po ju po mu, dy vjetë nuk më kanë orë, ta shumë kanë orë, dhe kjo nuk është cikël, ta kemi parasysh, dhe më thonë kjo është, kejdi shka tjetër, dhe më thonë atër, duhet me bo një vizit miksuar, duhet me bo një ultrazo, ndo një herë mundet me ndohë që gjatë dhe dhevja paracitet dhe vetëm përshka kasonet që, dhe më thonë, pjesë gjenitale, edhe pjesë edhe mitjes, edhe vaginës u shtetat. E ti tani me një terapi shumë thjesht e trajton edhe gjithë të problem. Ose oke, do më thonë këtu pa tjetër ta potencojmë, qdo gjakëtrirë dhe pas një pauze më shumë se 12 muaj, nuk është ma cikël, dhe duhet të trajtohet, dhe pa tjetër të konsultohet që në kolonu. Duhet të bëhet vizita mjekësore, një ultrazo, atë më do më thonë me disë shkakun e sanë. Me një ultrazo mund të identifikohet. Me një ultrazo, do më thonë me një vizitë, do më thonë mund të identifikohet. Se vjen qajo gjakëtrirë dhe për shambo. Vetëm që ta pata që pata dëshirë me cikë, që dhe tëtë mas një vitit, ku ndale cikli, përmi 12 muaj, dhe më thonë, ajo mund nuk është cikl, po është shka një gjakderi që është, dhe më thonë, jashtë ciklit normale dhe për që të asyrë, dhe më thonë, duhet më sharu se ku është kaku i kësa gjakderi. Mirë, doktoresh, ta zëmë se pacientja hyrë në menopauzë dhe nuk po i kthehet më cikli, qka duhet me pas kujdes në këtë fazë pas taj? Jishë kur që në këtë, apet po du të më këtë në varët prej pacientet, prej organizmet, sigurisht. Ama na, unë e thashtë edhe pak ma herë, du më thonë, pare se me hymë me një terapi, me medikamente, du më thonë, du të ndryshohet stili i jetës, du të të aktivitete fizike, du më thonë, pëse ju vishë për ato, du më thonë, që ti mësë me shtu peshë, po kuptu që mbi peshë, du më thonë, mundë ndikonë, edhe smundje tjera. Sigurisht, edhe po si jo nuk është shkaku, dhe më thonë vetëm menopauza, po janë shkaku, dhe më thonë që mbi pesha tjirat, jo aktivitetet tjirat, tjirat ushqimet, jo adekuatet tjirat, tjirat, dhe më thonë që mundën, që janë tani shkaktoa për shamu për smundjet e zemrës ose për tensionet nërë, edhe një gjahë, duhet më staharoj të cikis, edhe kjo shumë e rëndësi, është osteoporoza, koska të femra, të më thonë, është apet po këthimi të qëto për estrogjene tonë të famshmet, dhe mungesa këtune, dhe më thonë, dikon shumë të osteoporoza. Qëka është osteoporoza? Dhe më thonë, eshet të femrat, mundën nuk janë mo ashtu të dendur asu ku që shkanë qenë për para, dhe qëka është reziku, pse duhet me trajtu, ose pse duhet me dita ka mune osteoporoza, s'ka mune osteoporoza, është për shka kasona që, dhe më thonë, mundët ma orë dherit e fra kur duhet të në këto me, ose qështë duhet të në me zbulu këto, qështë duhet me dit, janë metodat e diagnostifikimit, dhe më thonë matët është densitometria e eshtrave, e cila të regon e velin, me një famë nivelin e ost, nëse ka e osteoporozë, ose a ka s'ka dhe qëfar nivelin e është, edhe kuptohet që dhe më thonë mire terapia për mimbrojt e eshtrave. Edhe përveç asonë... Të reumatologu të atheksojmë, duhet të reumatologu të shkonë. Masit bëha, dhe më thonë, që këj njëzimi i eshnave, atër dhe më thonë reumatologu e cakton, dhe më thonë se qëfar terapie, dhe më thonë. E une qëka mundemi na vetë personalisht, ose qëka mundem gratë personalisht me bo, unë shte kujdesin që me pas kalcium të mjaftushëm, edhe me pas, dhe më thonë, një sasit e vitamines dhe të mjaftushëm, e cila normal, unë shte nevojshme për strukturën normal dhe për zhvillimin normal të eshnave. Po, dhe kretë këto të gjitha parandalohen nëse bëjmë vizita rutinore, nëse bëjmë analiza që kapet të ndryshme të brenda vitit të pak të nëse jo më shpesh, qofte gjinekologo ose të cili do mjerë, së unë e thamë shdoherë, gjdo së mundje mund të parandalohet, madje edhe nëse kemi në fazën e hershme mund të trajtohet edhe me kostëm e të vogël, po edhe me lehtë. Përveç kostëve, dhe më thonë që janë është dhe kostëve është rëndësishme. Edhe ajo po, po është shëndeti i gruas, dhe më thonë edhe gjitho tjeri tjetër kujna jo vetëm i gruas, dhe më thonë është me rëndësi, se të ashtë nëse vjenë, si thati edhe kostëve, dhe më thonë nëse kostëve, për ose edhe i thehet pjesa e për me kukave, me një familjur, dhe më thonë, ajo tani duhet të zavendësot, duhet të kompenzot, është intervenim shumë i shtrejt. Shumë i shtrejt, po,
Po, para se jemi në minutat e fundit dhe para se të dhëmat mesajnë e fundit për krejt gratë e kësaj moshe që pritet ty në menopauzë, po du me unalë të një këshilë shumë e rëndësishme që kjo nuk është vetëm për gratë që po ju në fazën e menopauzës, por për të gjitha përgjinin femrore, pap testit, cili është unë gjithmonë shpeshe për mene edhe në mision, që ka një rëndësi jetësore, sepse mund në identifikoj se dhe të në shpeto jetë një farë mire. Pap testit është një alanëris shumë e thjeshtë dhe është diçka dhe më thonë që miret pa dhimbje në realitet dhe realiteta më zbulon shumë. Se me analizën e paptesit zbulohon qelizat ose ndryshimet e qelizave në drejtim të kancerit. Nuk do të thotë për shkak që do të thonë që me një familje nëse unë e propozoni paptesi ose kuq ushqet sik edhe ti, do të thonë që është i rëndësishëm më marr që do të thonë unë po dyshoj diçka se gjithmonë është kjo frikë, ju po pse ti apo dyshon diçka, për shkak që po ma propozon këtë sepse unë jam e ri, unë kushtë vërtet do të thonë. Mbi moshën 21 vjeçare, nëse vendom të thonë femra ka marrëdhënie duhet me bë paptesin. Perëndim janë në varet prej shtetit, do të thonë disa shtete për shembull e bën çdo 2 vite, disa shtete për shembull e bën ndoshta çdo 3 vite, por nëse pa ne bën për veti, do të thonë do ta kemi parasysh. Ashtu që nëse se është na për institucionet shtetërore bëhen edhe këtu të kuptohet në Kosovë, po nëse bëhen na për institucionet private, do të thonë kuptohet që pagesa do të thonë bëhet vetë edhe nëse ti do të thonë e bën një herë vetë diçka edhe një herë e bën për vetë, nuk e bën as për sorën, as për dritën me një familje vetë. Sigurisht, po do të thonë, sepse ti kur ishe do të thonë ndryshimet e para që aty në qelizë mundesh me reagu me kohën. Ajo më prit do të thonë më bën një para kanceroz ose më bën për shkak të një kanceri invaziv ose të tjera do të thonë çeli kërkon trajtimet më aty të jeshme operacione të ndryshme të tjera. Do të thonë diçka që ka shumë atje si strisho që shmiret bilam para 2-3 ditë e pata një pacientën suarek, ta kur nuk e kumba 43 vjeçare, ke tha kur nuk e kumba se jam frigu. Ja frigu me bo. E pse je frigu me bo? Po si kum di se kum me do që ti ma hek një copë. Nuk është ato, dhe më thonë, nuk bëhet biopsia, se kur është onësi si strisho, pa dhimbje, për pak minuta. Me dhe për pak minuta, për 2-3 ditë, ma në vasish po, sigurisht. Dhe dhe më thonë e ki, që të më thamë, kër e krynë, dhe më thonë e herë, e ki kokën e qitë për në realitet për një vjetë. Sigurisht nëse s'ke simptome se tash nuk mundem me garantu mirë, po domethën për një vjet domethën ai kishi domethën e kom krye kom bëhet vizitë kom bëhet një analizë pap testit edhe tani nuk kam arsye për shkak të shqetësimeve. Po, doktoresh, për krejt shikuesit, edhe për pacientat e tuat Prishtinës dhe për pacientat e tuat Suarekës edhe vinë edhe nga komuna tjera për të kërkuar doktoresh Shëndrit, po për krejt shikuesit e familja jonë, çka duhet me pas parasysh një grua, një femën, që ta përgatis vetën edhe nga ana ginekologjike edhe nga ana psikologjike, ta themi, sepse ju keni rol të dyfisht kërë keni qasi me këta pacienta, që të përgatitet për një fazë normale si që është menopauza. Na, e cekum edhe pak më herët edhe tham që sikur që është përgatitur për një shtazani, dhe më thonë është edhe kjo, kishte me qenë mirë me orë, me bisedu, me një familjër me paqi, a është mitra në rregull, do të thonë me skapë, shamë sikur që është thamë pak më herët, do shta na imi jo, mos e na e ciste cila duhet, do të thonë, këtë njërë tjetër më të rajtu, dhe me një familjër, dhe nëse shumë me ato dhe tani informojnë a pacientin, thonë që, okej, prej moshës 40-45 vjeqare, si dhe mos prej moshës 45 vjeqare është absolut normale, do të thonë me hinë kohën e menopauzës, edhe absolut është normale me një familjër me pas rregullimet e para të ciklit, po mos unë kanë armës racionet që dy mulë. Çka ka lidhje? Do të thonë përderisa organizmi jon, do të thonë vezorët edhe mitra janë të shëndosha, do të thonë edhe nëse nuk vjen cikli, do të thonë 2 muaj. Mirë po, thashë edhe një herë kur pacientja e din se ato se farë fjallë të popullit, unë e kam qef mi përdorë atin, ato të flaka po më dela, dhe po vjen që këpën se ti. Po normal që vjen që si e se është proces fiziologjik atin. Nëse vjen edhe para prakesh, bisedona për që to përbet se që i kena emisionet me milionat, me një mënyre që i kena bëjt, që i kena zhvillu, i kena gjiru dhe rime tani, më thonë mundën me bisedoni, jam shumë e hapër për gjdo njanën për e tëne, shumë e hapër, edhe me mu mundën shumë shlirë me bisedu, jo si mjeke, po mundën me thonë si ndoshta dhe si shohët e tema, edhe mundën me forë për gjithka, edhe tani shumë i ku i kena probleme, që kjo, dhe do më thonë sigurisht që ashtu do më thonë edhe shkone dhe i trajtuar në që ato probleme. Po, nuk u shturp të bisedohet, nuk u shturp të thuhet për shkak doktorish jam nervoz, doktorish për shkak në një familje kam probleme gjatë marrëdhënieve, po doktorish e kam s'pumundem me majt urinë për shkak, dhe kam çeto që nuk u shturp me fosin, apo çet punje me këto. Po. Doktorish, faleminderit shumë që çdo herë je gatshme me na këshillu edhe me na drejtu mirë se si duhet kemi kujdes për shëndetin ton, organizmin ton si femna.
Faleminderit shumë, Sara. Me gjithë shef edhe vi prapë. Pa tjetër, dirën hafe, keni edhe ne me knatësi të presin. Shumë faleminderit. Të dashur miq, kemi qenë së bashku me ginekologën Drita Kabashi, me cilën kemi folur për menopauzën, fazën e hershme të menopauzës, fazën e vonshme të menopauzës dhe çka është më rëndësishme. Kemi mësuar për simptomat të cilat e identifikojnë që një grua po hyn në fazën e menopauzës. E ne po vazhdojmë rubrikat tona tjera, dashur miq.